Plani vendor urbanistik i bashkisë së Devollit është në fazën e tretë dhe përfundimtare të tij, dhe së shpejti edhe kjo bashki do të ketë një plan vendor, i cili do të zhbllokojë dhënien e lejeve të ndërtimit në territorin e bashkisë së Devollit, si dhe do të jap zhvillim të qëndrueshëm për vitet e ardhshme në drejtim të turizmit dhe ekonomisë. Përfaqësues nga Agjencia Kombëtare e Planifikimit të Territorit dhe nga firma që po harton këtë plan, kanë zhvilluar një takim me kryetarin e bashkisë Eduard Duro, i cili është shprehur mjaft optimist me ecurinë e drejtanishme të hartimit të këtij plani. Në fazën e fundit konsultimeve për fazën e tretë të planit rregullues vendor, pasi firma prezantuese dhe firma zbatuese e këtij plani Gaja nga Greqia është në fazat e fundit të detajimit specifik të fazës së tretë. Besoj se nuk kemi ardhur në fund të kësaj rruge dhe besoj se do të japet rrugë dhe zhvillimit Devollit dhe ndërtimeve në Devoll. Do i sjell zhvillimin urban dhe zhvillimin industrial të Devollit. Zhvillimin e agrikulturës dhe zhvillimin turistik. Japet rruga gjithë ndërtimeve dhe frymarrjes së Devollit. Hartimi i planit ka të bëjë me evidentimin e gjendjes aktuale të territorit, si dhe hartimin e një plani veprimi që përfshin të gjitha projektet për territorin e bashkisë së Devollit.